konfirmohen publikimet rreth Martin Berishajt. Kjo po e pyet, a është e vërtet që ai ka qenë diktusi i një sume milionshe? Edhe ky po i thot pak a shumë e vërtet. Veç pjesën lingun. A ja pjesën lingun, po veç pjesën lingun. Po nuk, jo, veç pjesën lingun. Po ajo pyetje. Apo, se s'e ka thonë ai pyetje Dua Lipës diçka. Hm, jo Dua Lipës për punën e përzierjes kohëvorës me lëng. Tjetra. Speca ftesa, ftesa për takim. Nën kamuflazh. Pra, me kapel, tregon që jo vetë që po e bëjnë, që është jo ligjore, po këta po e dinë që po bëjnë diçka jo ligjore, pra ndaj edhe po duan të fshihen. Pse do duhet shkon të ky me kapel, e larë kësyrët publikut, nëse kjo është një komunikim edhe një situatë e regullt. Nuk duhet. E ma e keqe është që këta e dinë që nuk duhet. E vetë mja gjë e mirë këto është... Qështja kapeles është si pura e kafës... E vetë mja gjë e mirë këto është mungesa e gabime në drejshkrimore. Që ja bëjnë prokurorisë akoma ma qartë, e ma letësisht të dëshmushme, që këtu ka krim në tri shtresa. E para, vetë komunikimi. E dyta, konfirmim për rolin kriminal të Martin Berisha i qështet energjisë. E treta, takime ilegale edhe presion politik të pushtetit në një person i cili është dashme qenë i pavarur edhe me udhëheqë institucionin në mënyrë të pavarur. Tash, për me lidhë edhe me atë situatën fund, për shembull luftë hibride, po i thotë, komunikimit, i cili fatmirësisht u bë publik, fatmirësisht e ka edhe prokuria, po i thojnë luftë hibride. Lufta hibride konsiston në faktin... Kjo që ka po e bëjmë sot është pjesë gati, thuj se... Po që ka kemi nevojë ne të mirëmi me këtë temë? Kemi nevojë se po të shmojë vjedhe a parës publike për mes pushtetit i cili uzurpon institucionet pavarura. Pushteti e ka kapë një person që du të me qenë i pavarur, edhe po e ndryllë, edhe po e fëtanë në të atë. A kështu, a bëtit që kështu, kur ishte drejtor, ai kushëriri ashtë në fasu? Kusht dhe që ka qenë, e ka bo gjana të tila, po. Le ta merë denimin e meritum, ama rast të tila, na nuk kemi pa. Rast të tila, ku pushteti e fëtanë në kriminalitet, personi që du të me kohë një pavarur, na nuk kemi pa. S'ke pa, s'ke pa, ka pas dojnë, ka pas gojdojnë, as kemi pa. Gjësësi, ju personalisht jeni me vetëvendosin pikrish me i kësë ati sistemi. Po. Po, e pse ta shëmbron? Nuk e mbrojnë në asë se ka vjedhje. Apo kuptar? Dhe është në proces hetimeve. Ti mundesh, dhe kam i përvoj të keqe me këtë qështje. Ti mundesh me thonë, kërkojnë djes, nuk jam i kualifiku me kuptu ku e krimi, edhe që rrëdhë të shtjegaj, se jam djali mirë. Por nuk mundesh ti, ku është krimi shumë mirë, por duhet që këmë qështje të jalan me të esi. Jo të bëjmë zhurmë gjithë natë këtu për qështje të banane. Ja, nuk ka zhurmë. Tu zhurmë a vishë për persona që nuk i interesan për shtetë. Kjo nuk ka zhurmë. Kjo është fakt që dëshmën krimin në qeveri. Kjo është zhurmë ato palëm. Ndikimin politikë gjësionet pa ora në shtetë. Për mes gazetaris investigative. Fakt me shesh po publikuam to, e di ju që a dëni, ju kini dash me i blejë kretë medjat, kini dash me i tutë kretë medjat, kini dash me i linqu moralisht kretë medjat, edhe, a përse që a përdore? Nuk po t'interesën qka është publiku, po kush e ka publiku? Se me dhe me, pa më varsisht qka publikon ai person, ai është i anatemum edhe mos u merre me to. Që zotri Ramabaja, motivi pra pa fakteve nuk i zbut faktet, as nuk i dëmton ato. Mundet me pas edhe qëllime kriminale pra pa këtyne fakteve publikume, po faktet janë të vërteta. Se s'ka të tilla tjera. E këto janë të vërteta. Leja gjykatës ti verifikoj. Kisha më lutje, çfarë thashë në ditën e gjykatës? Jo, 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 jo. Jo, Ramabaja, t'lutem jo. Çu pse jo? M'fal lutem. Sepse e kena marr tuponin, jena dalën shesh për prëndën, hala pa dal gjykat. Hala pa shku dosje, hala pa tregu këta që na i kena marr dhe na të shurtu lëndën. Pra, prëndë kur i kena po, jena dalë që atje kena protestu. Në shesh, midis sheshit. Nuk bën për një rast me thonë, le ta lëmë gjykatën, në tjetërin, halo, pa shku dhe në gjykatë, me dalë me protestu. Nuk ka ksilloj, dyftyrësie e para dhe me lujt me standart të dyfisht. Nuk ka, nuk bën. Mire, ma që kjo standart i dyfisht, a është prej 22 shkurtit. Në fakt, prej 15 shkurtit vitit 21. As 100 dit mediat në Kosovë nuk pritën dhe as 30 dit, as 3 orë pritën mediat presore këtë kohë. Jo ma gjatë, për çka po thon këtu më mshin sytë edhe më thon. Okej, bani shkandoni atë. Un po them që çështjet që praktikisht janë shumë të paqarta. Ekstremisht të qarta. T'ja lëm gjykatë. Mirë, hiç kurrë. Le